Flasin sot për drejtësi, Edi Rama thot drejtësinë e bëra unë. Po listat e Partisë Socialiste janë plot me të korruptuar. Janë plot me deputet, kandidat në hetim nga spaku, zyrtarisht në hetim nga spaku. Nëse Rama e do kaq shumë drejtësinë, do ta mbështesi drejtësinë, po pse i jep Shqipërisë kandidat dhe deputet të hetuar nga spaku, të hetuar nga Dumani? Si e mbështet Dumanin ky njeri, se s'po kuptojmë tani. Duke vendosur në listë njerëz të hetuar nga Dumani? Se nëse ka një njeri në këtë vend që e di që kandidatët e Ramës janë të korruptuar, është pikërisht Dumani. Dumani e di. Ky thot, Dumanin e bëra unë, e mbështes unë, por nga ana tjetër, ata që Dumani heton, për të cilët Dumani ka gjetur prova që kanë mbjedhur qytetarët shqiptar, ata Rama i merr dhe i fut në lista. Dhe do t'i bëj prap deputet. E kuptoni se çfarë tallje? Ju janë futur në kompjutera prokurorëve. Ju janë futur në për kompjutera, natën, për t'ju vjedhur të dhënat. Nga majoranca janë futur. Se kush është futur? Janë futur qytetarët e thjeshtë. Nga majoranca, këtë kanë bërë.